shkruan Emina Zemi. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti përballë serbëve në Bruksel po shkon me kërkesa dhe me plane konkrete dhe nuk po ja lejon Serbisë luksin e të qenit superiore në raport me atë që ajo e kishte projektuar deri më tani, si politike trysnisë dhe shantazhit kundrejt politikanëve të Prishtinës. Kurti të hënën edhe një herë vuri në siklet presidentin Vučić, jo vetëm pse kryeministri kosovar kishte të drejtë në ato që kërkonte, por për faktin se ai diktonte tempon e dialogut duke e larguar problemin nga Kosova në terrenin e Serbisë. Mos ballafaqimi me të kaluarën mbase është krejt politika gjenocidale serbe ndaj së cilës Vučići ka kandër mend të distancohet. Në takimin e radhës kryeministri Kurti do të arrisë edhe më tej pazarin me serbët dhe kjo në diplomaci është shumë okay, sepse asnjëherë nuk mund të fitosh atë që e synon nëse në tavolinë nuk parashtron ambicie maksimaliste. Niveli minimal deri ku mund të shkojnë lëshimet e Kosovës ndaj Serbisë është i njëjtë Serbisë e drejta për të interesuar për pakicën serbe në Kosovë, sipas të gjitha konventave ndërkombëtare, një drejtë që duhet ta ketë edhe Kosova në raport me shqiptarët në jug të Serbisë. Kryeministri Kurti po operon me një gjuhë të shkathët diplomatike në Bruksel, duke krijuar hapësirë për një asje të rendaj raporteve Kosovë-Serbi, por rjedhoj diplomacia ndërkombëtare, sidomos ajo amerikane, do të gjej modalitete si t'i adaptohet kësaj hapësire, kurse Serbia tash tutje e ka të qartë se nuk mund ta trajtoj Kosovën si problemi brendshëm i saj siç e kishte trajtuar deri më tani. Serbia ose do të ballafaqohet me të kaluarën, duke u distancuar nga politikat gjenocidale ose do ta flijojë të ardhmen e saj për hir të një tufe politikanësh jo racional në Beograd. Kosova ka nevojë për një mbështetje edhe më të madhe të administratës së presidentit Biden, prandaj kryeministri Kurti pa humbur kohë do të duhej ta vizitoj shtëpinë e bardh për koordinim të hapave të mututjeshëm në dialogun me Serbinë. Mbështetja vetëm në pritjet sado vullnet të mira që mund të vinë nga Brukseli, nuk besoj se do të mund të prodhojë ndonjë efekt pozitiv në shtendosjen e raporteve Kosovë-Serbi. Megjithatë, Amerika mbetet adresa e vetme ku mund të deponohet besimi i palëkundur për një zgjidhje fatlume dhe afatgjate. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind sidomosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.